Mbrëm orën e fundit të katërgushtit, më saktësisht rreth orës 23:30, kryeqyteti i Kosovës, Prishtina, u trëndit nga të shtënat me armë në lokalin Bon Vivant, pas një konflikti verbal mes disa të rinjëve, ku humbi jetën një person, ndërsa mbetën të lënduar 17 të tjerë. Viktima është 39-vjeçari Kastriot Ramadani nga fshati Zabeli Ullët i Drenasit, i cili ndërroi jetë në ÇKUK pasi nuk mundi t'i bëj ball plagëve të marra. Për vdekjen e tij kanë reaguar një numër i madh i shokëve, të cilët me disa reshta shkrim në llogaritë e tyre në Facebook, shprehën dhimbjen që po ndjejnë për humbjen e mikut të tyre. Nuk kom fjall me shkru, përvec se na këput e shpirtin o shoku jon Kastriot Ramadani, pushofsh në paqe vla, drit të pas të shpirti, ngushlime familjes Ramadani. Njerëzit e mirë ikin nga kjo bote pest. Kastriot shoku, dora e fleqt në lapa u taku këto dit se e kishin plan, prehu në paqe ti e ngushlime familjes Ramadani. Ishala në gjenet o shoki jem Kastriot Ramadani. Na këput e shpirtin shokim, Kastriot Ramadani, do të na mungosh gjithmon shokuim, Zotit të shpërbleft në lullat të gjenetit. Ishalla në lullat të gjenetit, mikuim Kastriot Ramadani, ngushlime familjes dhe gjithë farefisit, të qovë dhe u i letë. Qofshi gjenetit shokim, vlau jem Kastriot Ramadani. Kastriot Ramadani, shoke ma shumë se shok, ngushlime familjes, ishalla për gjenet shoku jem. Ramadani në momentin tragjik për të ishte i shoqëruar nga i kërkuari i FBI-s, Dugagji Nikolaj. Ky grup dyshohet se u përplas me grupin tjetër të krimit, ku bënte pjesë Andi Pajaziti i njohur me Novkën Italiani, i cili është i njohur për rreth 150 vepra penale dhe u lirua para pak kohësh nga burgu. Përplasje kjo e cila nisi kur të dyja grupet u fjalosën dhe nisën të përleshen edhe fizikisht, përleshje pas të cilës nxorën armët dhe i shkrepën disa herë në drejtim të njëri tjetrit. Përveç viktimës të lënduar nga përleshja mbeten 17 persona, 3 djem dhe 14 vajza.